Staf janë bledhur brenda e po bojnë përgatitjet e testit pranues për afatin e qershorit. E në këtë afat, drejtimet e fakultetit të mjekësisë ishin më të kërkuarat nga maturantët. Por 178 vende të lira vetëm në mjekësinë e përgjithshme kanë aplikuar 910 nxënës, por kjo do të jetë ndryshe pas vendimit pozitiv që të martën këtyre u erdhi për të pranuar më shumë student. Prej 5.9 aplikantëve për një pozitë, tani ka rënë në 3.98 për një pozitë në degën e mjekësisë përgjithshme. Konkurenca është e madhe edhe në disa drejtime tjera. Shkenca kompjuterike sillet po ashtu në mes 4 ose 5 aplikantë për një vend. Në fakultetin e edukimit në programin fillor, po ashtu e kalon shifën 5 ose 6 aplikant. Sipas bytyqit, vendet e lira në drejtime tjera nuk do të mbesin bosh. Ato do të mbushen në afatin plotësues. Me qenë se të gjithë nuk do të mund të futen, sepse përmenda që është një kod e aplikimeve prej 8 për një vend, atëherë këta kthehen dhe aplikojnë fakultetet tjera. Të rinjët ka një strategji kur bëjnë përzgjedhjen e profesionit. Që së më nëshë me punësu edhe nëse kryin, e kështë ma mirë me zgjedhë diçka që më nëshë me bu diçka në të ardhmen për vete. Ndërkaq për ekonomik e juridik, që dikur ishin destinacionet më të preferuara, numri aplikuesve është më i vogël.